Presidenti Amerikan Joe Biden sulmoi për arsin e tij Donald Trump gjatë fjalimit vjetor në darkën e shoqatës së korrespondentëve të shtëpisë së bardhë, ndërsa vendi po përgatitet për zgjedhjet e këtij viti. Biden përdori takimin tradicional me gazetarët për të ironizuar çështjen e moshës së tij, por dhe të rivalit republikan. Zgjedhjet janë duke ardhur dhe po, mosha është një çështje, por unë jam një burr i rritur që garoj kundër një 60-vjeçari, tha Biden duke u referuar ish presidentit Trump. Presidenti thumboi parsin e tij lidhur me problemet ligjore. Trump ka pasur ditë vështira së fundmi, u shpreh ai duke vënë në dukje gjyqin e fundit në New York, ku ish presidenti akuzohet se përpoqë të fshihte një pagesë dhënë një aktore e filmash për të rritur përpara se të fitonte zgjedhjet presidenciale në 2016. Edhe komediani i zgjedhur për të argëtuar të ftuarit Colin Jost ironizoi gjithashtu problemet ligjore të Trump por dhe moshën e dy kandidatëve presidencial. Unë nuk po them që dy kandidatët janë të vjetër, po Jimmy Carter është duke menduar se ndoshta ai mund ta fitojë këtë garë, u shpreh komediani duke u referuar presidentit 39 të Shteteve Bashkuara, që të vit feston 100 vjetorin e lindjes. Ndërsa fjalimi mori nota serioze, Biden vuri theksin tek liria e shtypit dhe rreziku që paraqet për demokracinë një rikthim i Trump si president. Ndërkohë një numër i konsiderueshëm protestuesish pro-palestinezë grumbulluan jashtë hotelit ku mbajt takimi dhe kritikuan trajtimin e luftës në Gaza nga ana e tij. Çdo vit në muajin prill presidenti në detyrë dhe gazetarët mbritën në një darkë në shtëpinë e bardhë, e cila dominohet nga notat humoristike që njihet si darka e korrespondentëve në shtëpinë e bardhë.